Kon në 104 numri i personave të prekur nga koronavirusi në vend. Vetëm 24 orët e fundit janë shtuar 15 raste të reja, ndërsa raportohen se të tjera ekzaminime po kryen në të gjithë Shqipërinë. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 raste të reja pozitive në 45 testimet kryera. Harta e të prekurve nga Covid shtrihet tashmë edhe në Vlorë dhe zgjerohet në Tiranë, Durrës, përveç rasteve të zbuluara të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik në vendet si Lushnja, Kavaja, Fieri, Rogozhina, ku po punohet pa u ndalur nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve të rasteve pozitive dhe ndërprerjen e transmetimit të infeksionit. Në spitalin infektiv ndodhen të shtruar 49 pacientë, të cilët janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, përveç 3 pacientëve të cilët ndodhen në reanimacion në shërbimin e kujdesit intensiv, ku 2 prej tyre janë në gjendje kritike për jetën. Deri më tani numërohen 4 humbje jete nga COVID-19 dhe 5 të shëruar nga virusi që është përhapur në të gjithë botën. Shqipëria ashtu si edhe shumë vende të tjera vua numrin e vogël të materialeve mbrojtëse për mjekët, si dhe respiratorve që mund të duhen në përballje me COVID-19. Por Ministria e Shëndetësisë theksoi se janë në përpjekje për t'i siguruar ato. Pritet furnizimi me 140.000 maska FFP2 dhe FFP3, ndërkohë që po planifikojmë krijimin e një stoku tjetër me plus 200.000 maska specifike në vim. Paralelisht, po lidhim kontratën për blerjen e 54 respiratorve dhe kemi filluar procedurën për blerjen e 100 respiratorve të tjerë sipas një kalendari të mbritjes nga 9 në 45 ditë. Task Force-a edhe këtë herë theksoi se distancimi është mjaft i rëndësishëm.